Përshëndetje të ndëruar shikues, përshëndetje edhe këtë pasdite nga studio emisionit Relax. Me të vërtet edhe ju e pat videon që e kishim përgatitur me kolegët, do me thënë, ëmbëlsira ta që të shishme sa që edhe në pamje duken të marin mendjen, e kumbet për të shijuar. E kuptuat se cila temë do trajtohet sot në emision, mirë po para prakisht para se të prezentoj dhe të ftuar në timën në studio, do kisha dashur që të them disa fjalë rreth temës, rreth atyre ëmbëlsirave të mrekullueshme, me që disa prej nesh i hanë edhe me sy përveç se i shijojnë duke i ngrënë. Prandaj prezantimi i një ëmbëlsire është po aq i rëndësishëm sa edhe vetë shija. Këto të ërta që i pam bashkë janë shembuj të përsosur që edhe pse nuk i shijojmë dot nga që i kemi shumë larg, të kënaqin syrin dhe pa dyshim që të hapin dhe oreksin. Mirë po, falë cilit përbërës kryon këto torta magjike artistike, si realizohen këto torta, dhe me thënë, nga vinë këto kombinimet të ngjyrave të ndryshme, të ngjyrave rezistente, ne do të kuptojmë në vazhdim, nga eftuara jonë në studio, zonjën Besa Fetaj. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Relax. Përshëndetje, së pari ju falemderoj për ftesën që më keni bërë, me të vërtet ndjehem e lumtur dhe e nderuar që jam këtu në emisionin tuaj. Faleminderit e nderuara zonja Besa, ne nuk kemi fjalë, faktikisht jemi hamendur me gjithë ato kreacione, nëse mund të themi, që kanë krijuar duart e juaja. Me të vërtet jeni për t'u lavdruar, do të thënë me atë punë, me që nuk di si t'ju quaj mjeshtre apo profesioniste për torta. Tani do të fillojmë, do të thënë, pak një sqarim të shkurtër se si ju filluat me përgatitjen e tortave. Si filluat ju që të merreni me këtë profesion, me që është profesion dhe atë me shkronja të mëdha profesion në vete, është një artë në vete? Po, si fillim mund të them pasionim ka qenë arti, ku edhe rjedhin nga një familje të cilët e kemi trashëgimi artin, dhe normal kam pas pasion edhe kuzhinën, ku unë me të vërtet kisha një interesim shumë të madh. Regullisht kam lexuar revista, gazeta, kuzhinjer të njoftur me famë botërore, po ashtu edhe specialist të këtij drejtimi, dhe mund të them se këtu lindi ideja që edhe unë të vazhdoj. Mirë po, këtu për fat të keq, ne në Maqedoni nuk kemi as kurse, as shkolla, dhe kjo normal që vështirëson të punën time, por këtu mund të them se falimderoj burin tim, po ashtu edhe familjen time që me të vërtet më përkrahën. Zonja Besa, tani që juve, dhe me thënë keni pasur një pasion ndaj kuzhinës, me që vetë në thafë, dhe me thënë, para prakisht, para se të futëni në botën e tortave, ju jeni marrë dhe më ushqime të ndryshme. Si fillim, me të vërtet, kam pas një pasion shumë të madhë ndaj kuzhinës, ndaj gjdo loj ushqimi, dhe këtu mendova se mund të gjej vetën më shumë. Në dekorimin e tortave, në bërësirave. Para se të mimë në mision, një pak më përmendet me që artin, faktikisht e keni të trashëguar edhe nga vetë familja, mirë po më përmendet që ju dëshironi edhe dekorimin e masave, dhe më thënë i kushtoni shumë rëndësia dhe dekorimit të masave, normal edhe dekorimit në shtëpi me rast e festash dhe së fundmi edhe dekorimit të tortave. Është një pun që ti e bën me pasion? Po, me të vërtet, mund të them këtu gjeta veten, sepse kisha shumë dëshirë për të realizuar një ëndër, si që jam duke e bërë sot, dhe normal me shumë punë dhe me shumë përkujdes, unë arrita deri këtu ku jam. Po, zonja Besa, ju jeni e vetmja, të me thënë, me që jeni nga Gostivari, dhe jeni, të me thënë, e vetmja mjeshtre në këtë lëmi që merët me këtë profesion? Jo, në Gostivar mund të themë se kemi edhe disa, por gjdo kush mendoj se ka marë këtë drejtim në përmjet dëshirës apo punës, sepse këne nuk kemi shkolla ose kurse, dhe me thënë që të tregojnë më detajisht se si bëhet një torte, një dekorimi i tortes. Normal, në përmjet leximit, në përmjet, kam pas shumë interesim në përmjet rrjetet sociale, kam lexuar vazhdimisht, dhe kjo ishte, me të vërtet, më duke ishte shumë interesante që unë të vazhdoj në këtë drejtim. Para prakisht, para se të futesh, do me thënë, në këtë, të merresh e faktikisht me dekorimin e tortave, ju punonit diçka tjetër, do me thënë, zonja Besa? Jo, une nuk punoja, jo, s'kam punuar. Por, gjithë herë, merresha me këtë punë dhe mendoja që
ta realizoj dëshirën time. Me që gati se 3 vite jam bërë, nëse nuk gaboj, prej kur keni filluar të merreni me zbukurimet e torteve? Si fillim, mund të them se me të vërtet ka qenë një fillim shumë i rënd, nga që ishte shumë zor për të përmbledh me materialet ose me elementet që punohet një tort. Mirë po, kishim një interesim shumë të madh, edhe unë, edhe burim, dhe kështu që arritëm që të përmblidhemi, dhe tash mund të them se kemi bërë një biznes. Një biznes familjar, por dhe shumë i lezetshëm. Fillimi ka qenë si një dëshirë apo një vullnet, por tash mund të them lirisht se e kemi bërë një biznes familjar. Zënja Besa, përveç se, dhe me thënë, është e vështirë, ajo është mëse e qartë, me që ti duhet të kesh edhe një artë në vete, por veç na e pranove, vjen nga një familje që kanë profesion në artin, dhe normal që edhe ti e ke të trasheguar. Mirë po, përveç se është e vështirë ajo pjesa e dekorimit, duhet të kesh edhe talent, duhet të kesh talent, me që me punë është fakt se mund të arrijë gjithçka. Mirë po pa përkushtim dhe talent, pam ne në video, të me thënë, e këshi bërë një kukull Barbie, ashtu si që është original. Pas ta e pam edhe uniformën e mjekut, dhe pikërisht më shkuan mua syt, me që mjekun Selim Qerkezi unë e kam pasur dhe kolegë dhe për atë arsye. Pas ta e pash edhe disa, dhe me thënë, filma vizatimor që vajzat mësë shumë ti janë të përqëndruar edhe i kanë qef. Dhe me thënë, gjithë këto duan njështri me që ti, faktikisht të gjithë këto personashun që i ceka, dhe më thënë të gjithë këto simbole që unë i ceka, i këshe kryuar atë gjbukur, atë që në mënyrë ma profesionale, ma originale, sa që me të vërtet është për të të lavdruar. Po, kjo mund të thuet se është bekim edhe prej Zotit, ku shpesh më ndodhe dhe falemderoj Zotin për talentin që kam, dhe mendoj se normal edhe puna, por edhe talentin. Sa është e vështirë për shembull të kryosh një fustan Barbie? Original, është që kështë kryuar në torte? Po, është e vështirë, mendoj se është e vështirë, po vështërsit mund të them se i kam lenë pak më bas, tash më duken më të lehtë, ta i bëj më me kënaqësi dhe nuk e kam problem se qëfar loj torte dë boja, se qëfar film vizatimor dëshprej. Me që të interesuarit, zënja Besa, tani ju këtë biznes më së tepërmi me që keni një, nëse mund të themi një punëtori në shtëpi, apo punëtori familjare, dhe ndoshta në të ardhme do të keni edhe një punëtori pak më të zgjeruar, mirë po flasim për tani, dhe të gjithë të interesuarit, dhe me thënë, ju gjenë juve për mes rjetit social Facebook, me që aty ju i keni të... Po mund të them se si fillim unë për një kohë shumë të shkurtër, mund të them se ende pa e pregaditur vetën ashtu si që e mendoja, për një kohë shumë të shkurtër bëra shumë miq në përmjet Facebookut, ku kjo me të vërtet ishte një përkrahje shumë e madhe për mua, dhe këshu përhap kjo puna ime, mund të them, dhe tani mund të them se me të vërtet bëjmë një pun me orar... Ashtu së të gjitha edhe une? Po, po. Për mes jetët social. Bëjmë një pun me orar të gjatë, normal, por me shumë dëshirë, sepse ja rita qëllimit ati ku unë dëshiroja. Tani, ju e thatë, me thënë se të ne këtu, për fatë të keqë, me thënë mungojnë këto loj kursesh për ta fituar këtë zanat, me që është edhe ky një loj zanati. Zënja Besa, unë paraprakisht në fillim të emisionit e thash se përvec se është shumë e bukur, dhe me thënë, dekori që ju i bëni tortave, me siguri është edhe shia e tortave është shishme. Mirë po... Me siguri ekziston ai sekreti se cilët përbërës ju i përdorni për të kryuar një torte ka që të mrekullueshme? Po normal, leximi e bën të vetën, edhe praktika, unë vazhdimisht kur kam punuar dhe kam marrë recepta në përmjet rrjeteve sociale, por nuk do në të thotë se kam marrë krejtat recetën ashtu si që ka qenë ati, po, unë mund të them tashlirish se kam bërë shumë hulumtime vetë, dhe ja kam arritur deri këtu ku jam. Për afërsisht, mund të na cekisht të cilët janë ato përbërësit kryesor? Përbërësit kryesor, normal në punimin kjo puna e sheqerit si që dekorohet. Peta e sheqerit, apo e njërë? Po, normal, peta e sheqerit, quhet fondant, dhe përbëhet prej glikozës, glicerinës,
dhe normal edhe gelatin, këto zbuten dhe përzihen. Këto zbuten me ujë apo kanë ndonjë preparat tjetër? Jo, këto vetë shkrihen. Vetvetiu, do të thënë i lëm për një periudhë të caktuar, apo? Jo, në koftor i shkrihen dhe pastaj me sheqer pluhur shtojmë. I përzim. I përzim dhe pak, shumë pak kohë me mikser, pastaj gjithçka bëhet me dorë. Dhe me thënë ajo forma që ju jepni? Pjesa përfundimtare, po, bëhet krit me dorë. Jo se forma, po, së pari duhet bëhet njerë ajo brendia, brumi, po. Pastaj ti mund të andajsh të bëjsh me ngjyra ose çfarë do lloj që të nevojitet në tortë. Ngjyra, cilat ngjyra më së tepërmi përdorni ju gjatë dekorimeve? Unë ngjyrat i marri në gostivar, ku janë ngjyra special për ushqim. Po, janë shumë ngjyra profesionale, i marrë të hollandisë. Dhe nuk janë të rrezikshme ashtu siç kemi ndëgjuar. Jo, asesi. Dhe normal unë kombinimin e ngjyrave e bëj krejt vetë. Kombinimi normal. Mund të marrësh për shembull 2-3 ose faktikisht më tepër ngjyra dhe pastaj i kombinoni ju ngjyrë me ngjyrë? Po, bëni kombinimin e ngjyra? Unë mbaj shumë pak ngjyra, sepse krejta ngjyrat mund të them se i kombinoj vetë, ato çka duhet kombinuar. Dhe ja arrin domethënë qëllimin, atë ngjyrë që ti e ke vetë në mendje. Normal se e kam shumë dëshirë të hulumtoj, të shoh se si do dalë, si te filli ose te brumi ose te sheqeri në çdo lloj. Kam shumë dëshirë ta provoj vetë. Te eksperimentoni në një farë mënyre. Po, po. Edhe mund të them se tash ja kam arritur qëllimit ku jam dhe shpresoj se në të ardhmen. Je kënaqur, domethënë, me këtë punë. Sa është interesimi i rrethit faktikisht gostivar, por edhe më gjerë, sa është interesimi për këtë lloj torta, për këtë lloj dekore gjatë festave, pamne? Po, se edhe gjatë festave. Me vërtet ka interesim të madh, nga që ditëlindjet nuk mbarojnë asnjëherë dhe me vërtet kemi shumë klient, por ne në gostivar kemi edhe korikun dhe gushtin që kemi sezon dashmash. Ceremonitë familjare. Po, dhe me vërtet ka shumë interesime ku punohet një punë maratone, që me vërtet don shumë energji, don shumë koncentrim. Shpejtësi. Është një punë që don përgjegjësi, është me stres. Por edhimi se jemi para një beteje dhe para mujt normal që pregaditemi, bëhemi më të forta që të arrim deri në fund. Pa. Pa. Zonja Pesa, juve ku në faktikisht ku kënaqeni më shumë, domethënë në cilat dekore, në cilat torta domethënë më tepër kënaqeni dhe ju qetësojnë, largojmë pak me një stresin. Shpesh disa klient më thon Besa, un jam shumë merakli ose e du kështu apo e du ashtu. Edhe unë qeshi me veten, sepse unë çdo herë kur e bëj një tort, asnjëherë nuk e mendoj se do hahet ose do mbaron. Çdo herë e bëj sikur ajo do jetë një kohë të gjatë. E përjetshme do qëndroj, po? Po, dhe mund të them se është shumë interesante, kur, sidomos kur bëj filmat vizatimor, i shoh ato figurat, më duke ndonjëherë si kur do lëvizin. Të gjalla. Po, ndonjëherë nuk mund t'ja regulloj hundën, ose nuk mund t'krahun, dhe flas me to, thonë, pse be miki, pse po më mundon kështu, me të vërtetë është shumë interesante, edhe mund të them se kjo... Më kishi dërguar edhe, dhe me thënë, disa informacione që mi dhatë ju, përmes... Facebookut, më erdhi të qesh edhe unë kur that për bebat, për bebushat e vogla. Po, kisha bërë një bebush dhe mbase ne kemi një biznes familjar dhe normal që bisedojmë diçka dhe kështu që unë vazhdimisht duke punuar një tort tjetër dhe isha shumë e lumtur nga që shumë më ndikon disponim pregaditja. Normal, po. Dhe duke punuar tortën tjetër, kthesha e shihjat edhe ju thom qetësive se po ma zgjoni bebushin. Me të vërtet është shumë interesante, pas një lodhje duket se me një orar shumë të gjatë, kur shes se ke bërë një punë me të vërtet interesante, unë mendoj se... Ndoshta edhe tjerit, por... Ashtu është, më se vërtet, me thënë, e ke bërë një punë me përkushtim dhe normal edhe pret ato, nëse mund të themi, ato lëvdatat nga të tjerët, ato kritikat që t'i apin të tjerët. Ndoshtë që klientët e juaj, me thënë,
jam i bindur që janë të kënaqur nga puna. Mirë po, të ka ndodhur ndonjëherë që edhe pse ke dhënë maksimumin, mos të dalë ajo që ti ke dashur? Po, mund të them se kemi shumë lëvdata, normal çdo punë ose çdo detyrim ka edhe lëvdata edhe kritika. Por tek unë ka ndikuar pozitivisht, sepse e kam gjej veten si një fillestare dhe nuk jam mërzitur nga që e kam... Por përkundrazi si motivacion apo si shtytje për të arritur këtu ku je? Dhe kjo më ka ndihmuar edhe për të vazhduar edhe më tej. Normal, mund ta ceki këtu, xhaxha im, i cili është në Zvicër dhe është një kuzhinier i njohtun, erdhi dhe më uroi për punën që bëja, dhe më tha, ti do vazhdosh, ti do kesh lëvdata, ti do kesh kritika, por ti prap do vazhdosh drejtimin tënd, që arrish deri aty ku... Qëllimi, do më thënë, po. Sonja Besa, ne do të ndërpresim për pak minuta bisedën, me që ne haruam se është koha e blogut publicitar, është me të vërtet një bisedë shumë e këndshme. Unë për veten teme jam futur në botën e atyre ëmbëlsirave. Të nderuar shikues, qëndroni me ne, rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer në studio. Mirpo, asë si më nuk më jipe ishte që të kthehem, me që mendja dhe sytë më rinë të këmbëlsira që kam pranë unë. Shikues të nderuar, mysafirja jonë, në eftuar ajon, Besa Fetaj, e ka përgatitur enkas për emisionin ton, një ëmbëlsirë kaq të bukur, kaq të mrekullueshme. Shihet se është, do të thënë, përbërje e shumë çokoladave, nëse nuk gaboj. Mund të na tregosh pak, do të thënë, sa kohë të merr përgatitja e kësaj ëmbëlsire plot me çokoladë, të mbushur me çokoladë, të mbaroni ju fjalën dhe unë patjetër të ha një, se nuk mundem të qëndroj të rezistoj deri në fund të emisionit. Sa i përket përgatitjes, unë tash e ceka edhe më parë, kemi bërë një biznes familjar dhe unë tash kur flas duhet flas vetëm për veten time sa kohë. Unë më së paku një orë deri një orë gjysë kam harxuar për këtë. Mirë po, ne kemi edhe ndimës qërë, mund të ceki këtu kam në nëntime, po ashtu edhe nusën e vlaut, edhe tjerë, dhe këshu që gjdo kush e bën detyren e vetë. Indani, du më thënë, detyrat. Po, gjdo kush e ndanë detyren e vetë, po mund të them për një tortë, më së paku i duen deri 5 orë. Më varet se... Qëfar punimi ka torta, edhe ajo ndikon shumë. Ne për deri sa jemi duke biseduar, unë do kisha dashur që të më ndihmoj pak regjia. Gjengis, nëse mundet të shohim videon ku zonja ka përgatitur torte në bërësire. Si duket nuk është gati, për fatë të keqë nga për rimedie me që nuk është gati, do të shihmi edhe ne përsa fërmiq, se si duke, dhe me thënë, përgatitja e një ëmbëlsire të tillë. Unë e tani pa tjetër e kam të provoj, zonja Besa, juve mund edhe ju të shërbeni. Me kënaqësi. Mirë po, unë e kam pa tjetër të provoj pak nga kjo ëmbëlsira, të shjoj këtë fillin që ju e keni përgatitur. Është shumë i shishëm, ju lumë që në duartë, me të vërtetë është një torë shumë e mrekullueshme. Faleminderit. Unë tani e provova, ndërsa kolegët që i kam pas kamerë, pas emisionit. Është edhe logoja e televizionit tonë, me të vërtetë është logo originale, të përgëzoj për këtë punë që ke bërë. Faleminderit. Zonja Besa, tani do të rikthehemi pak, do me thënë, atë pjesën në tjetër, të më thamë, pjesën familjare. Je nën, normal je grua, dhe përveç punës që ti meresh, me dekorimin e tortave, ti ke edhe një obligim dhe një angazhim shumë të madh familjar. Po, unë jam një grua që me të vërtet duhet kujtesem për shtëpinë time. Jam nëna e dy djemve, të cilët mund të krenohem, i kam me një sukses të shkëlqyer. Nuk është e lehtë për një grua që kujdeset për shtëpinë e vet apo për familjen e vet, që të ketë një orar të gjatë pune. Patjetër. Mirë po, normal, guximi dhe dëshira ishte shumë e madhe, po ashtu edhe me shumë punë,
unë edhe me ndihmën e burit tim ja arrim që ti menaxhoni, do të thënë edhe familjen dhe njëkohësisht. Pa marr parasysh ne në shtëpi, pa marr parasysh se ku i takon puna, ne me rëndësi e kemi që ta kryejmë atë detyrë. Fëmijët që janë të interesuar, ju duket interesante kjo puna që ju bëni? Ju duket interesante, po më të shumë për t'i provuar. Do me thënë atë fazën përfundimtare. Faza përfundimtare, shpesh ndodhë që ju them, pa tjetër duhet vinit punoni, nuk shkon. Të ka ndodhë ndonjëherë që ndonjë torte që ke përgatitur për dikën tjetër dhe kur të shohësh në mëngjes? Jo, por më ndodhë shpesh, fëmijët më thonë, mami edhe mu këshu një torte, pa tjetër. Pasi i shohin, do me thënë, tortet tjera. Po. Në raste ceremoni familjare, faktikisht nga ana juaj që i ke rrethin më të ngushtë, janë të interesuar edhe ato për torta nga ju, apo? Mund të them se sezonin e verës, gati çdo ditë kam pas edhe klientë të tjerë, por mund të them çdo ditë kam pas edhe njerëz familjar që kam përgatitur tortat unë, sidomos në përdarsma, në përfesta. Me të vërtet, ndjehem shumë e nderuar, sepse tani e shoh se familjarët e mi dhe miqët e mi më donë shumë dhe i kam çdo herë pranë meje. Zonja Besa, lumë për ato mysafir që vinë tek juve, i kënaqni ju me këto ëmbëlsira. Faleminderit shumë. Me siguri dhe më thënë edhe për ato përgatisni lloj-lloj ëmbëlsira. Po, normal, më ndodhë shpesh, them, shumë e shkurtër më duket dita. Sepse ndonjëherë ndodhë ndonjë tortë, me të vërtet do në shumë punë, edhe thomë shumë e shkurtër ishte. Nuk e shetë dhe më thënë që ka filluar teri. Shumë shpejt kalon koha. Juve i përgatisni ëmbëlsirat, mirë po a jeni ju të dhëna pas ëmbëlsirave? Jo, sa i kam dëshirë për t'i realizuar, edhe për t'i ngrënë një? Jo, ndoshta pse çdo dit jam aty dhe nuk jam shumë kureshtare. Nuk besoj se është aty, me që unë nuk përgatis çdo dit të mbëlsira, dhe normal nuk jam mjeshtre dhe profesioniste si juve, mirë po nuk i preferoj shumë unë vetë të mbëlsirat, më tepër kam qef në këtë moment të shioj. Edhe si fëmi mund të them nga një mosh shumë të re, pregatitja lloj-lloj mbëlsira është ndryshme, dhe shumë kisha dëshirë që t'i bëj dhe tjeri t'i pjeshtë, se a është e shishme, nga që mua nuk më duke është e diçka se është shumë e shishme. Çdo herë, nga vetja ime, kam kërkuar edhe më shumë. Kombinimin që ti na ke bërë, dhe me thënë, dhe ridiku për shtatët dhe me kombinimin e veshjes që ke përzgjedhur, Zonja Besa. Do shtë rastishtë. Dhe me thënë, vërehet se keni edhe një shije shumë të qëlluar edhe për veshje, i kushtoni shumë rëndësi veshjes, apo? Faleminderit për komplimentin, po, mund të them, po tash nga një me të vërtet që kam një orar shumë të gjatë dhe nuk kam shumë ko për të kujdesur për veten, ashtu si që dëshiroj. Mirë po, vërehet se e ke qef, dhe me thënë, veshjen, elegancën, dhe me thënë, e preferon. Po, më pëlqen shumë. Gjdo erë e kam si ndo një fest, ndo një, me njerë pika e parë se që dhe veshja, po. Që dhe veshja. Qfarë para përqeni më te e për të gatuani, dhe me thënë, kur jeni në shtëpi, përveç e mbëlsirave? Cilat ushqime i kanë më te e për qef buri dhe fëmijët? Po normal, unë mësë shumë ti kam specialitetet, më pëlqenë shumë ti loj-loj ushqime, ama që janë të dekorume mirë, që janë përsynin tërhekse. Dhe gjdo herë, do njerë më duket se kam shumë ko, bëj edhe ushqimet shpejta, por që t'jap një pamje të bukur. Pa tjetër të merësh me dekorim, do me thamë. Pa tjetër, pa tjetër. Ndodhë shpesh ku edhe burim ka pregatitur ende pashkuar unë në shtëpi. Diçka, do me thamë, për të ngrënë. Po, diçka për të ngrënë dhe kjo mendoj se... është mirë, rehat, do me thamë, me që ju mereni me përgatitjen e mbëlsirave dhe nuk të lodhet shumë mendja se çfarë ka për të ngrënë, me që dhaj kujdeset për ushqime. Po, normal, normal. Ju, Zonja Besa, do me thamë, jetoni vetëm me fëmijët dhe me
bashkëshortin, apo familia më e ngushtë jeni? Po, familia më e ngushtë jam unë me fëmijët e mi dhe burin tim, po ashtu edhe kam edhe vjerin, të cilët është, i cili është në një moshë shumë të vjetër, gati 90 vjetë, por jam e kënaqur sepse ai është me një shëndet të mirë dhe kështu që... Gëzon shëndet, po... sepse nuk më pengon në... Pa tjetër, është mëse e vërtet, po të kishtë edhe me thënë do një normalet, po. Mosha e shtyrë, ndo një së mundi, ose nuk do po, mundi, po. Do shta edhe ju normal nuk do ishja shumë pengon, të përkushtuara. Sepse unë jam e vetë një grua që duhet kujdesen për shtëpinë shtëpin. Time. Dhe... Me siguri juve ju mbajnë kështu, dhe me thënë, po. Sonja Besa. Po, mund të them se edhe ashtu, më ndodhë ndo njëherë, më rzitem, nga që bëj një orar të gjatë dhe më duket sikur kam lënë shtëpinë mbas ose fëmijë. Familje, po. Mirë po, ndonjëherë e shoh se patjetër edhe kështu duhet, sepse kam kërkesa shumë të mëdha, jam ndodh ndonjëherë më vjen ndonjë klient që me të vërtetë kam një mik shumë të afërt dhe ngushtohem. Nuk mund ta refuzoni. Dhe patjetër që unë ta realizoj. Zonja Besa, për afërsisht, a janë të shtrenjta, do me thënë, këto torta, këto ëmbëlsira që ju i përgatitni, a ju konvenojnë, do me thënë, shoqërisë për të bërë? Po, normal, mbase unë sa që shoh, mbase ka interesim shumë të madhë dhe e shoh se kemi shumë punë, mendoj se... Është arsyeshme, do me thënë, shmimi është. Arsyeshme, shmimet mundohem që ti kemë të përshtatshme për klientët, mirë po normal, ajo pjesa lukse, çdo herë është kushtan, me shtrejta, jo për atë që bëj unë për punën e dorës, po edhe për ngjyrat, ose materialet, ose elementet që i duen për ta bërë një torte perfekte, me të vërtet ka... Janë të kushtueshme. Janë të kushtueshme dhe kështu që do njëherë edhe vetë ngushtohem, nuk di se sa ta vlerësoj tortën. 2500 denar nëse nuk gaboj është minimum një jo, tortë me dekor. Jo, unë çmimet i kam, i filloj prej 1500 denar. Dhe me thënë i konvenon shoqëris 1500 denar. Po, më varet edhe prej klientit qëfar madhësie donë. Po, më varet dhe me thënë nga madhësia e mbërsimës. Më varet edhe qëfar pune ka torta. Dhe normal, unë mundohem, më ndodhë shpesh, kur e shoh se klientit i duket një torte e shtrenjt, me të vërtet më vjen keq dhe dua t'i realizoj krejt dëshirat, sepse unë si fillim, kur e kam filluar këtë punë, nuk e fillova në aspektin e anës materiale. Dhe me tha si por, përfitim material, po? Po, unë e fillova si një... Pasion, pasion e kisha shumë dëshirë për të realizuar dhe nuk më interesonte atë shumë. Mirë po e shihja se me të vërtet ishin përmbledhja, ishin materialet e shtrenjta dhe kështu i gjetëm një mes. Më ndodhë, ku e kisha fjallën, ndo një klient kur vinë dhe i duket shtrenjt, unë bie sa që nuk duhet. Bie, më bie zemra dhe me njerë bie në të shmi. Po. E hum bie atë vlerësimin e punës time, me njerë shkoj të ana materiale se sa kam hargjuar për atë torë, që mos të humbi krejt. Po, vetëm e shetë me thënë që po, materialet, ti kesh ndërsa atë punën edhe, që ti e... Ajo shumë ndikon, shumë, si thonë, të klientët janë shumë të kënaqur për atë që unë bëj këtë. Nuk e di, Zonja Besa, më duket se jemi në fund të emisionit, apo? Nga regjia, apo unë ndoshta më ka ikur mendja, kemi edhe pak kodë, me thënë, për të biseduar. Zonja Besa, të një që përvec se, dhe me thënë, mereni me zbukrimin e tortave, kujdesini edhe për shtëpin. Sa gjeni kohë edhe për vetën, për të argëtuar, për të dalë, bashkë me familjen? Mund të them se shumë pak kohë gjej për vetën, por më ndodhë ndonjëherë nga arkesa e shtëpis apo e punës, bëhet një orar shumë i gjatë, dhe nga puna i them burit me njëherë, sa për një relax, dhe shumë pak kom mund të them se gjej për veten. Me të vërtet është një punë që donë shumë orar, dhe normal kjo është edhe e lodhshme, dhe ata në tjetër e shofim më pak. Sa torta, do me thënë, sa më bërësira ju bie ndo njëherë në ditë që të përgadisni, do me thënë, sa porosi keni? Po, mund të ndodhë, sot nuk kam
asnjë tor, po ndodh që nesër kam 5. Dhe normal, unë atë ditë që kam të lirë edhe atë ditë që kam 5 torta, punoj vazhdimisht. Dhe... Që t'i arini, do me thënë ato. Po, që t'i arim. Normal, ndonjëherë nuk dua edhe atë shumë të marë porosi, nga që me të vërtet është lodhje, ama normal rrethi shoqërisë, turprohem ose kam... Më vjen gjyna dhe thom, pa tjetër që dhe jam. Sakrifikon nga koha juaj, dhe me thonë, sakrifikoni, dhe me thonë, lodhje, gjithë shka pa gjumësi. Normal. E kuptuam, dhe me thonë, gjatë bisedës, se është një profesion që pa tjetër të kesh, dhe me thonë, si pasion, të aduash këtë profesion, normal të kesh dhe talent, të kesh një artë në vete, se për ndryshe nuk mund është, dhe me thonë, të imaginosh se qëfar zbukurime, qëfar dekoresh do të përdorish. Tani një do të ndalimi pak, dhe me thënë, sa jeni faktikisht, sa jeni të lidhur, dhe me thënë, njëri me tjetrin si bashkëshor dhe me fëmijet? Mendoni se puna ju ka lidhur edhe më tepër, dhe me thënë, me njëri tjetrin? Mund të them se unë kam qenë këshu si... Kur e bëj një tort, me të vërtet, na ka lidhur shumë, kur e shoh se e bëj një tort të bukur, ja kam realizuar dëshirën një fëmijë, me të vërtet është shumë emocionu se kur i shoh ato kur vinë dhe fluturojnë kur shohin që kam realizuar ëndrën e tyre. Me që edhe buri juaj, dhe me thënë, ju thatë që merët me biznes tjetëraj. Mirë po, dhe me thënë, e kam qalën se sa jeni të lidhur ju me, si qift bashkëshortor me fëmije, dhe me thënë, sa jeni të lidhur ju? Edhe për skaj punës. Po, mendoj se... Me që a ju mbështet në gjdo hap? Po, mund të them se me të vërtet, ashtu si kemi qenë më parë, po ashtu edhe tash jemi shumë të lidhur. Dhe mendoj se puna nuk në pengon, po për kundrazi. I kanë dimuar, me të vërtet i kanë dimuar shumë jetës tonë. Në qëfar aspekti, zonja Besa, mendoni? Mendoj në të gjitha aspektet, si në aspektin material, po ashtu edhe në aspektin se... Emocional, dhe me thëmë. Emocional, normal, edhe fëmijët janë shumë të lumtur, që bëju një pun të tilë, normal ndo njerë prekem, më duket si kur më ngelin fëmit pas dore, mirë po gjallin e math... Cilës mosh, dhe më thëni, ta kojnë në fëmijë? Gjallin e math e kam në moshën 16 vjeqare, gjallin e vogël në moshën 11 vjeqare. I pas këtë rritur, zonja Besam? Po, e po tash më ndodhë shpesh buri më thotë, po tash ato jo në zorë për para, jo për në. Êshtë më sërte, e kanë rritën, po. Uritën, më. Ama mendoj se me të vërteti kanë dimuar familjes time. Normal. Dhe mendoj se nuk e kemi problem që punoju... Faktikisht je një ndihmë se shumë e madhe, dhe me thëmë, për familjen, kontribon në çdo dhe aspekti për familjen. Po, po. Me të vërtet, për familjen time, jap maksimumin. Dhe çdo herë kam dash të kem një familje të shëndosh, dhe mendoj se kam punuar me të vërtet shumë. Për fëmijët të mi, nuk e kam kursier asë njëherë, nuk kam shqyquar të kem ko për vete, sa kam shqyquar që fëmijët të mi të dalin me një sukses të shkëllqyër. Të shkëllqyër. Zonja Besa, neve nuk nga mjaftojnë minutat për të biseduar për këtë temë ka që të mrekulueshme dhe me një zonjë ka që të mrekulueshme si juve, ashtu si që bëni dekorin e tortave, ashtu dhe keni dhe një shkëllqim në fëtyrë, dhe me thënë, me atë pozitivitetin që ju e adhatë studios e emisionit Relax. Faleminderit shumë. Faleminderit që ishit me neve dhe ashtë zoti që të keni sukses mbi sukses në lidhje me punën, dhe me thënë, me dekorin e këtyre tortave të mrekulueshme, mirë po të keni edhe sukses dhe qofshi gjithmonë të lumtur me familjen. Faleminderit edhe juve, me të vërtet jam shumë e lumtur që më dha rasti, që miqve mi, po ashtu edhe juve, që falimderohem për këtë ditë që më bët, dhe që falimderohem për ata që të gjithë që më kam përkrahur. Faleminderit. Faleminderit edhe ju të ndëruar shikues, më vjen keq që nuk ju kemi të gjithë dhe këtu afër për të shijuar, dhe me thënë, këto ëmbëlsira, mirë po zënjën Besa Vitaj mund të gjeni edhe në rrjetin social, në Facebook, dhe ku do të shihni edhe më gjerësisht për të gjithë dekoret e tjera. Unë ju falemndroj edhe njëherë, pa që një ditë të këndshme, mirë pafshim.